Dashi, sot do të ndodhin gjëra të bukura në raport me partnerin. Veproni ashtu siç dëshironi. Në aspektin financiar, duhet i menaxhoni me kujdes të ardhurat tuaja. Demi, sot do të keni gjëra të reja në aspektin afektiv. Shfrytëzojeni çdo moment dhe shprehni ndjenjat të partnerit tuaj. Në planin financiar, duhet të tregoni kujdes. Binjakët, sot do të keni mirëkuptim dhe bashkëpunim me partnerin tuaj. Në aspektin financiar, duhet të dini të riorganizoni të ardhurat, pastaj bëni shpenzime. Gaforja, sot do të jeni me fat për të realizuar objektivat tuaja. Në planin financiar do të keni disa probleme me menaxhimin e të ardhurave. Ju nuk duhet të bëni shpenzime të pamenduara. Luani, sot do të bëni biseda të ndryshme me partnerin. Ju duhet të kuptoni mirë gjithçka që thot partneri. Në aspektin financiar duhet të bëni shpenzime të pakta. Virgjëresha, sot duhet të jeni më realistë dhe të mos kërkoni gjëra të pamundura nga partneri. Të ardhurat do të jenë të mira dhe me pak kujdes mund të bëni shpenzime të vogla. Peshorja, sot do të jeni më të kuptueshëm dhe shprehës me partnerin. Do të keni afrimitet me të që do t'ju bëjë të ndiheni mirë. Aspekti financiar, do të ketë ide të reja për të ardhurat. Akrepi, sot nuk do të kuptoni partnerin dhe do të keni probleme me komunikimin. Aspekti financiar nuk është ashtu siç e kishit menduar. Ju duhet të bëni më pak shpenzime. Shigjetari, sot partneri do të bëjë të pamundur që të plotësojë dëshirat që keni. Të ardhurat financiare do të jenë të mira, por ju duhet të bëni një riorganizim të tyre. Briciapi, sot do të keni debate me partnerin. Komunikimi nuk do të jetë i duhur. Për financa do të keni më shumë ide se si menaxhoni ato në mënyrën e duhur. Ujori, sot disa gjëra nuk do të realizohen ashtu siç doni në raport me partnerin. Aspekti financiar është i mirë, por ju nuk duhet të bëni investime që mund të sjellin probleme. Peshqit, sot duhet të jeni të sigurt për vendimet që do të merrni. Për çdo gjë duhet të flisni me partnerin. Aspekti financiar, bëni shpenzimet që ju duhen më shumë.